Djegim zërin e popullit dhe kthehemi më njëherë me akuzat e akuzatorës tonë. Sa dush ka vene punë? Ska punëtor? Ska punëtor. Parinia nuk punon këtu. Ma mirë shka punohan, ej? Se sa të punoj këtu? I duket pak. E në pakat e ulta. Apo ma standardi është i ullët. Edhe jashtë e standardi i qka është shumë ma mirë se këtu. Pa në ikin e rinia se dhe mos, nuk pa gjeve të vetën këtu. I jemi shumë shqetësume, po... Sa t'i bëjmë? Ashtë si një arë e mbjellë me grurë dhe që thahet pa e korë. Shumë keq. Pa iki se s'kan besim. Gjithë kush dëgjoj që thonë vetëm t'hikë. O shmu shumë i për ne duhet më uzbërë nga që ka shumë. Iki në carë, se s'kan që bëjtë. Iki truri komit, iki rinia komit, Shqipëria po platë. E shumë në katastrofëgjë. S'kan mundur do të ikin. Gjithë mone ndërojnë, provojnë, s'munden. Dëshira e tyre është jenë këtu, po këtu s'janë në kushtet. Edhe nuk i jepë shumë përparësi të rinjve sot, po s'pate një profesion, ose një gjutë të huaj, ose mendojnë të mbarojnë një profesionale, edhe të vazhdojnë të mbrojnë dhe një gjutë të huaj, edhe pas të largohen për një jetë më të mirë, mendojnë. Pas kemi qenë kombi pa fatë. Shku, moshën mesatare 37, 38, 39 vjetë. Shqipëri, është jeshtë dhe një shqetsuse. Rinia e bën punë, jo ne, mo ne imi 70 vjetë, që do bëjmë ne. Këtu fiton i pa afti, këtu fiton i korruptuari. Pa drejtët i gjenë me lopatë, kurse njerëzit e mirë, njerëzit punëtorë, njerëzit e ndershëm, janë të rrallë. Një kejtë që në vjetë për të qarë, e qanë gjithmonë ambe, ta bini shte. Kush e migron, kush e ka provuar migrimin ta di.